dhe jam edukuar në fazën e dytë të jetës akademike timen si... Ushtrisë Amerikane dhe për tërë botën, ku do që kanë... Po, do më thënë, baza Universitetit të Marylandit për Evropë ka qenë në Heidelberg të Gjermanisë, nga aty jem udhëzuar gjithë ne, unë kam qenë edhe përfaqësues si Universitetit të Marylandit në bazën ushtarake në Bond Still, po ligjërimet i kem bërë edhe në për baza tjera, kem bërë edhe ligjërimi online, kështu që ka qenë... Ka qenë një moment, jo një moment, por një periudhë jashtëzakonisht e mire jetësime, sepse aty edhe mund të them që kam transformuar pak edhe personalitetin tim, sepse kur punon për një ushtri të fuqishme, sigurisht që mëson shumë nga aty, merë shumë nga ata dhe ka qenë periudhë jashtëzakonshme. Ndërkohë, energjia, ekonomia, diplomacia janë ato vegzat dalluese, por... energjia elektrike krahas dialogut me Serbinë vazhdojnë të jenë mbase ato dy nyjet e Kosovës që po e mbajnë ndoshta jo në ato ritme që do donim ta shihnim në zhvillim ekonomik dhe në avancim përpara në drejtime të tjera. Nëse të dytën është ongoing edhe pa fajin tonë, pasi nuk është dhe gjithë shka varet nga ne, por në base zotësia jo në është që të gjithëm edhe diçka që zvaret komplet nga ne, por kjo qështje tjetër, energji. A kemi mundur të kemi më mirë se që e kemi tash. Kemi linit me bollëk, djel, thuët se ka Kosova shumë, erë aty, me ujë jemi kesh, pra tri nga katër burimet energetike që i ka si potencial Kosova, i ka bukur të bollshme, ndërsa për veti nuk mundet me prodhu rrymë sa ka nevoj. Nëse këtë të dytën që thash si problematik që po e ndalë rrugtimin e Kosovës, ndërsa me ata hapa që kemi qef, të parëna, kemi mundur të kemi të përfunduar. Shife, Drin, do më thonë, nuk duhet të amnistojmë as parën, as dytën, sepse të dyjat janë problematikat të cilat përna për cilin dhe të për cilat ne nuk është që kemi qenë shumë të menqër ka shi vendimit të cilat i kemi marë. Si të dialogu, ashtu dhe të energjia. Po pëndalim të energjia me që pyke ju e në konkrete. Po, e kemi edhe të dytën për këtë, kjo është një keri pasur angazhim publik të theksuar të kështja energjisë. Po, mbi 10 vite të karierës time i kam kaluar në sektorin energjisë, ku e kam analizuar dhe kam dhenë rekomandimet e mija, kam marë pjesë në volumtime, kam marë pjesë në studime, në publikime, kështu më ra. Pra, sektorin energjisë vazhdon të jetë një katrahure madhe në Republikën tonë, për shkak të neglijensës, jo kompetensës të qeverive të kaluar, dhe tani të kësaj qeverie e cila përshkak, përveç që në dha shumë fjallë në kohët të zgjedhjeve, asë një vendim të mirë, të drejtë në sektorin energjisë nuk e ke marë. Dhe këtu ka shumë probleme për t'i thënë. Pra, mbi 93% të prodhimit të energjisë elektrike në Kosovë kemi me bazë linjitin. Kapacitetet e burimeve të ripërtërishme, edhe përse mund t'jenë shumë më të mëdhaja, zhvillimi i tyre, investimi në kapacitetet të burimit të ripërtërishme, nuk pëndohë as me këtë qeveri e as me të kaluarat. Pra, ajo të cilën ne po e shohim, edhe me dokumentet të cilat i kanë draftu, si ajo e strategjisë energjisë, cila nuk është miratu në kuvend, pra, një dokument ku edhe pas dy viteve qeveri, të kësaj qeverie, nuk e kemë dokumentin e ratifiku në parlament të aprovum, vazhdojmë të jemi në kriza energetike nga një vit në tjetrin, vazhdojmë të marim vendime për zgjatjen e gjendja se jashtëzakonshme në sektorin energjisë gjdo muaj, dhe më dhonë është era e gjashtë ose